Mirëmbrëma të ndëruar miqtë e emisionit Progres. Kam kënaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo ditë tjetër. Para se të fillojmë edhe bisedën me të ftuarin për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët mësojnë realizimin e këtij emisioni për këtë sezon. Janë Promoplast, Intergraf dhe Salloni Lida, i cili përkujdeset për dukjen time. Sonte kemi kënaqësinë që kemi të ftuar presidentin e klubit futbollistik të Ferizajt, klubin Ferizaj, zotrin Lulzim Abazi. Mirëseardhë dhe të shumë kënaqësi që sonte jeni me ne. Faleminderit, mirëse u gjeta. Gjithmonë është kënaqësi që në Progres, përveç temave kështu pak ma politike, ma sociale, mundohemi me i dhënë edhe rëndësi, edhe vëmendje, edhe sportit, që në fakt është njëra prej fushave që i ka pru suksese Ferizajt, kështu tashë një kohë gjatë të gjatë. Si ishte viti 2023 për klubin? Faleminderit për ftesën, përshëndetje për dëgjuesit e juve. Emision e qëllum Progresi, nuk është hera por, është hera dytë apo tretë që jam mësafiri ju, kuptohet, kemi bashkë bisedu për futbolin, për sportin numër një në botë, faktikisht tash për tash, edhe ka qenë edhe është, në mëndonë sportin numër një në botë, qatë thamë, futbolin në Ferizaj është mirë tash, në rrugë të mirë është, viti 2023, ne kemi pos një kampionat në ligën e parë, se që dini se nuk kemi mujtë me rujtë statutin e Superligës, në fond kemi dështu dhe jemi në rang më të ulët në ligën e parë, edhe pse jemi në ligën e parë, nuk kemi në asnjë minut, nuk kemi dorëzu, kemi punu në vazhdimësi që klubi të arrui atë drejtimin, të arrui kontinuitetin e punës, të arrui lojtarët që kemi pasë shumicën e lojtarëve, stafin, mrena për mrenda klubit, edhe me një formja kemi arrit qëllimit që të kemi të gjithë, të mrena klubit jemi gjithë ata që kemi qenë, me prejashtim të disove kuptohet që kanë ndru klub, disa janë në Superligë tani për tani, një pjesë e lojtarve, nësa shumica, pjesë tjetër, shumica e lojtarve janë në ekipin bos të ashtet të klubit futbolistik Ferizaj. Fillimi nuk ka qeni mirë për neve, vite 2023, si që dini ne patëm angazhu një trajner nga Prishtina, e smetë më nishin, nuk patëm rezultatet ato që i pretëm gjatë punës ti që e boni dhe nuk arretëm qëllime të në ato që kishme, dhe më thonë të kemi vendin e porë në grupë, bandëm disa humbje që nuk u pretëm të bëhen ato humbje, dhe e rrë dhe një ditër dhe që dheri të shkëputja e marveqës dërheqja e trenerit nga klubi, pas taj angazhum ishtë drejtorin e klubi, drejtorin e klubit ka qenë Arsim Abazi në atë ko, edhe e gëzon Shabonin, dëmës të ti angazhum edhe për fatë mirë klubi e murë drejtimin, ekipi e murë drejtimin e durë dhe banëm 5 ndeshë dhe banëm 5 vitore, kështu që u këtënëm në kreun e tabeles, tash për tash jemi mirë, dhe me thonë jemi 2 pikë më pak se vendi parë, mirë po jemi në ngarë të ngushtë për këthimin në elitë në Superligë. Pse Ismet Munishi dha dërheqje kështu, ku ka qenë do shtaj qalimi në krejtë këto mos rezultate? Po, kjo punë e trajnerëve është kësisoj, dhe me thonë, kërë s'ka rezultate, trajnerët njeri duhet të ecë, dhe me thonë, ekipa nuk mund të ecë, sepse ekipa është e molle, ndërsa trajneri gjithë mund është aje që duhet të lëshë rrugë. Edhe në këtë rast, dhe me thonë edhe me neve, sepse nuk kemi të portë, asë të fundit, që në ka ndohë kje punë, kemi pasë rast edhe më herët. Mirë po puna trajnerit, zeja trajnerit është kjo, dhe me thonë, rezultatet e mojnë punë. Nuk i patëm rezultatet e dura, edhe trajnerit dha dërheqje, po që s'mundet, si që ka deklaru dhe vetë, që s'kam që ka t'japë më shumë në këtë ekip, edhe ka ordir të shkutje e marveqës kontratës dë E përmende pak ekipën që kështu keni arrit me imbajt disa lojtarë gjatë vitet, disa të tjerë kanë lëviz, kjo pjesat që kam bejt edhe që keni arrit me rujt edhe në përgjithësi ekipi është i përbën prej lojtarëve të cilët janë të dëshmun tashmë, po sajnit knaqër edhe sa janë premtus këta lojtarë për rezultatet klubit? Po faktikisht jemi të knaqër me gjithë se ka pos disa lëvizet vogle në afotin tash kalimtarë, sepse a fati këllimtarë në dimnore enda vazhdan dhe e në fund mujt, në ekipën bas të ekipës që e kemi pas, e kemi prap, me preashtim të 2-3 lojtarëve që s'janë më në pjesë e ekipës,
Mirë po kemi sjell, nuk kemi ne dur krysh, domethënë kemi sjell lojtar dikon 4-5 lojtar kemi sjell tash sundin në afatin ndihmor, afatin kalimtar për ato pozita ku trajnerët kanë pas kërkesa dhe nevoja që të kemi konkurrencë më të mirë. Kemi sjell domethënë, besoj që kemi sjell lojtar adekuat, kemi nga Maqedonia edhe nga këtu. Edhe besoj që ata do të jenë deri më tani në fazën përgatitore që ka filluar, jemi të kënaqur domethënë me punën që janë të e bo. Deri me datën 27, ekipi domethënë në fazën përgatitore të parë në krye Ferizaj, këtu në fushën e stadiumit ku edhe zhvillojmë ndeshjet. Ndërsa pjesën e dytë me datë 27, ekipi zbarkan në Dorës, në Tropical Resort, ku kemi bërë rezervimin, dhe aty janë përgatitje dhe detore që do zhvillohen edhe disa ndeshje miqësore apo testuese që trajnerët kanë kërkuar dhe kanë prenotuar lojnat që do t'i kenë me ekipe të ndryshme, edhe të Kosovës, po të Shqipërisë, dhe besoj që aty do të komponohet ekipi tamam ashtu si çdo të, edhe për trajnerët do të dihet saktë se cili do të jetë ai 11 çiptor që të ta bëjë të borën kryesore. Edhe për këto 13 ndeshje që na presin përpara, mund të themi që janë 13 ndeshje, po janë sigur se 13 finale. Ne nuk guxojmë të dështojmë, ne duhet të fitojmë ndeshjet nëse dojmë të jemi në elitën e futbollit kosovar në Superligë. Si ka qenë disponime i lojtarëve kështu gjatë vitit, kur i përmendët edhe sfidat që keni pas në fillim, mandej edhe sukseset që për 5 ndeshje radha ze keni korë fitore? Po, më thënë drejtën, disponimi nuk ka qenë i keq. Kjo është shumë interesant, ndodhë ka njerë në klube sportive, jo vështë e ne, po gjithë kënë. Te kur s'ki probleme financiare, kur ki organizim të mirë, mund edhe me qalu rezultate. Na patë munges rezultate. Nuk na mungoj asë një gjonë. Dhe me thonë, edhe ona financiore, që është, dhe me thonë, gjoja kryesore që e definam punën mrena një organizate, një klubi, jënë financat. Ne s'kemi posë të lashe, kemi posë, jemi shumë mirë me menagjimin e financave dhe me mjetët e bëllshme që kemi posë në klub. Mirë po na mungun rezultate, dhe me thonë, ndeshjet, e thashë marë që nuk është doshtë të humbim pikë, ndaj dy pretendentve që i kemë para, dhe me thonë në përmbyse kemi humë ndeshën, edhe me Vjosën në Shtime, po edhe me Prishtinën e Rinë e Ferizaj. Nga 1-0, 2-4 kemi humë. Kështu që u po që dishka nuk përshkanë, disponimi lojtarëve nuk ishte, nuk e doshin ato që është doshtë me thonë, në fushë dhe për këtë arsye dhe me patë munges rezultatëve. Pra ndaj edhe erë dhe deri të ndryshimi i stafit teknik. Edhe me ndryshimin e stafit teknik, u ndryshum shumë gjonë. U këthy një atmosferë ma e mirë në klub. Një punë ma e modhë u bënë klub. Dhe me thonë, nuk ishte diçka që thështë të dikush jo s'mundëm. Po e kanë dhonë edhe ato ma shumë se që mundën. Pra ndaj edhe jam i knoqëm, dhe me thonë, me atë, se unë ne kemi ditë vazhdimisht që vërtet kemi një grup shumë të mirë lojtarëve djemve. Është një kombinimi shumë i mirë lojtarëve me tri dhe me lojtarë që janë të pjekur, dhe me thonë, që ka një bagash të futbolit, edhe është grupi shumë i mirë, edhe s'kemi dyshu asë njëherë, unë të pak të në për vete, nuk kom dyshu asë njëherë në cilësit e tyne dhe në mundësit e tyne. Pra ndë edhe gjithë më unë një mundu, mjë thonë që vërtet jeni lojtarët më të mirë në këtë ligë, mirë po, nuk i diku është të lasha që nuk po mundemi me arrit rezultatet që ne pëdojmë. Mirë po, sporti e ko këte, futboli, sidomos futboli, nuk do të mund të shpru, do të me jetës para, gjithë mund do të me po para, edhe i kemi më ditë forësat, e thash, 5 ndeshje, 15 pik, dhe në mrena jashtë asë një ndeshje se kemi humpë. Mirë po, panëvërsisht asaj, ne i kemi punu në drejten, kemi sjellë përforcimet e reja, ndim që du t'japin shtys, edhe më shumë këti grupi, kësa ekipe, besaj fuqeshëm, që na do t'jemi në pjesën e si përmet të tabelës në vendën e porë dhe do t'inkuadrumin e Superligën dhe Kosovës. A më t'i përmandim kush janë këta të ardhurit të ri që ju kanë bashku klubit? Po janë nga Macedonia, dy janë nga Macedonia, dy janë nga Kosova, tani me emna
me mbjam në më shumë i mojme, po me jam në më thonë drejten edhe nuk... Kështu që janë lojtarë që Gavozaj është në galeria e Prizrenit që kemi sjell, Aljosh Gavozaj, edhe Kiçinën e nga Erzeni i Shqipërisë. Është një djalë i ri që është kalu në Lap më herë, tani ka shku në Erzen të Shqipërisë. Nga Erzeni kemi sjell në Feriza, jemi shumë knoqën me punën e tyne, mandaj kemi nga Macedonia 2. Tash për tash nuk e kemi përfunduar listën ende të lojtarëve për forcimet që mund më ndodhë që do të ketë edhe një spoku, mirë po kjo kam bedë me drejtorin e klubit edhe me trajnerin me bisedu dhe njerë se qka do të bojmë. Ta shkurjeni edhe në fazën përgaditore, e përmande edhe të që jeni në periudën e partë të përgaditjeve, si po shkojnë të përgaditje, sa janë ekipin do shtadhe të gatshëm për sfiden kështu që i pretë për para? Po, përgaditjen në të shku mirë, dhe pse vërtet kanë qenë temperaturat e acarta këto ditë, mirë po është kombinu fitness edhe fush, kanë zhvillu përgaditjet me dy herë në ditë, kështu që nuk ka pos në e problem, dhe në deri më sëtë pakten, nuk ka mas në informacion që kemi në diçka problem me lendime, apo me ftofi, apo nuk kemi, gjithë lojtarët janë të përbalu mirë përgaditjeve, edhe mirë është të shku, tani, na, me siguri e keni po edhe kemi bo dhe ndryshime në stafin teknik, kemi nga, dhe më thonë, tashti, është dhe drejtorin e ri e kemi zgjell, Gjancë Hyseni, është Gjancë Hyseni, drejtori klubit tash, një djall, një lojtar, një sportist që vërtet e ka meritu se është, ka qenë pjesë e Ferizaj, të rritë në klubin e futbolit Ferizaj, edhe ndima e tina dhe tjetë një shtysë si drejtor e klubit, tani ka morë kompetenca, dalë nga dalë është i morë gjitha të kompetenca që i takuin, dita tretër që kemi arrit marveshin me qenë drejtor e klubit sportiv, sepse kemi pas të mangu të kom pas drejtorin sportiv, tani e kam një profesionist në krye të ekipit, unë në përbesej që do të kemi shumë alert, sepse drejtori sportiv është shumë ofër lojtarëve, shumë ofër ekipës, edhe aja është njeri unë mes, dhe me thëmë bërë dhe drejtuse dhe ekipës, dhe e mira kësoj është që aja ka qenë një sportist kulminant, një futbolist kulminant, edhe ka shkelë, dhe me thëmë, terenet sportive në mborë, në për Evropë, edhe Macedonia, rajonë Evropë, shtë që e ka përvojnë, e ka eksperiencen, edhe besoj që do t'jep shtysë kësaj punë që ne të rangohemi edhe më lartë, sepse si shdjeta edhe Arsim Abazi kanë qenë lojtarë kulminant edhe janë me një farë forme, është që u shkanë mua beti në mes veti edhe puna edhe mirën vesh shumë letë, po besoj që tani kemi një staf shumë profesionist në kryet klubit. E përmandet edhe ju që qëndroni mirë financiarisht si klub, kjo po besoj është bërë edhe ditur është pak, kështu edhe prej publikos që e për cilin sportin, sëpse s'kemi pas asnjëherë asnjë lajmë ose asnjë informacion që diçka nuk po shkon në këtë drejtim. Sa e po i keni edhe për krajen e bizneseve ferizajose, edhe në të njëjtën kohë ligji sponsorizimit, sa po zbatohet Ferizaj? Po, deri të pak të ndëri së s'kemi pas të lashe. Deri, dhe më thonë, tash po maran edhe po fillon po marën mu i janar, nuk kemi pos deri ta shtimi në regull, zbese që do të kemi të loqen nga ona financiare, sëpse e kam një budget para caktume dhe besaj që do të kemi në regull se përket onës të financav, normal, kanë diku shumë ligji sportit, kanë diku shumë, jo vetëm të na, po në përgjësi në sportin kosovor, jo vështë të futboli, po të gjitha sportet kanë diku, sepse sponsorët tani e kanë të drejten kompanit apo firmat e nërshme e kanë të drejten të shfrytëzojnë ligjin e sponsorizimit dhe unë i ftoj publikisht që të gjitha bizneset sidomos të Ferizaja se që janë të shumë ta mos të shkojnë në klubet e tjera është Ferizaja sepse po kemi raste që po vinë ekipet e nërshme nga jashtë Ferizaja edhe përshfrytëzojnë njërat të nërshme dhe po arrinë që ta marrin sponsorizimin nga firmat të cilat punojnë dhe zhvillojnë biznesin në Ferizaj. Pra ndaj u kësha lutë që panvarsisht se cilës ekip,
apo cilët sport, mirë po ato mjetët i dedikohen fëmijëve tonë që janë në Ferizaj, në për klubet të ndryshme, si në futbol, në handball, në volejbol, apo në sportet e mundjes të ndryshme që janë. Kështu që mirë është të drejtohen në sportin Ferizajas, sepse unë përshof që në të gjitha qytetet, se cilët qytet përkrah ekipet e veta. Normal që edhe Ferizaj është e përkrah, ne jemi të kënaqën deri tani, minimos, me përkrajen e bizneseve të Ferizaj, sepse vërtit në kanë përkrah, në kanë sponsorizu, edhe ne kemi kryu atë marveshje që kemi pas në lidhje me reklamen, me gjonat të ndryshme që kemi pas, besaj që ju kemi dollë për bol aty në kërkesave edhe aty në ofertën që kemi po, dhe jemi në regull, dhe me thonë. Unë besaj që dhe të kemi përkrajen edhe më tutje, edhe dhe të në përkrajen, sepse tek e fundit, ajo është një mundësi që ligje e lejon, edhe e mira asoj është të nëse sponsorizohen klubet, vërtet dhe të ketë sport cilësor, dhe të rritet cilësia në sport, dhe të mbushën stadiumet edhe më shumë, sepse do të ketë lojtarë edhe më të mirë, do të ketë edhe prurje më të mira, mirë po do të financohen edhe shkollat mrena për mrena klubit, faktikisht ne kemi edhe shkollën, akademinë e klubit, ku tani shpejt kemi frikë, kemi pas një konkurs që kemi shpallë në lidhe me trajnerët, kemi pranu edhe 7 trajnerë për grupë moshat e reja, me konkurs që kanë apliku, edhe tani do t'jenë pjesë e shkollës, edhe 7 trajner 3, që do të nëjmojnë atyne që kanë qenë për para. Nëmonë, kjo këtë është të ju falinderu sponsorve dhe donatorve në klub që i kemi, pëse te ke fundet ato mjetë të jipën prapë njëzve që jetu në Ferizaj. Zotria Bazin, do atë ju falinderoj shumë që ishit sonte në problemës. Falinderit shumë, dhe juroj punë të morë, besa që herën tjetër kërë takumit dhe t'jemi në Superligë. Falinderit shumë, sukses e juve. Falinderit. Shikues të dashur, falemderit shumë edhe juve për vëmendjen, për funduat falenderoj edhe sponsorët, Promoplast, Intergraf dhe Salonin Lida, ju lota kem të ajtë në ardhë shmenatën e mirë.